Jemi në një stat krejt tjetër dhe këtu unë mund ta konfirmoj edhe si pacienti që sutës. Për të eksperiencës personale, pacienti Edi Rama ka dhe dëshmi të tjera brenda ekipit qeveritar për transformimin e sistemit shëndetësor. Ministri jashtëm bërë një operacion në spitalin e ri të smundjeve të brendshme, më shkruan dhe mesazh që nuk e besoj dot akoma që ky është spitali në Tiranë. Është padyshim për nga kushtet, por unë mund të them dhe për nga ekspertiza e mjekëve aty, ndër spitalet e mira të Europës. Sipas kryeministrit, nuk kam arsye pse qytetarët i drejtohen spitaleve private. Kushtet sot në spitalin e smundjeve të brendshme apo në disa struktura të tjera publike janë të pakrahasueshme me strukturat më të mira private. Ndërkohë që mjekët janë po ata. Me shtrirjen e autonomisë edhe në QSUT, si dhe në spitalet rajonale të Vlorës, Shkodrës, Durrësit e Lezhës, synimi është aplikimi praktikës së dyfisht për mjekët. Për të ofruar shërbim për te orarit punës, të shfrytëzojnë spitalin për të ofruar një shërbim ekstra, i cili është një shërbim me pagesë, ku 70% të pagesës do t'i marrë mjekët, do t'i marrë mjeku dhe 30% do t'i mbeten spitalit. Autonomia menaxheriale e spitaleve do të pasohet nga ajo financiare. Dhe do të vendosin ata si të ishin një strukturë e pavarur, se si do të shpenzohen fondet dhe si do të shpërblehen ekstra nga ta ardhurat e spitalit mjekët si pas një protokolli shumë të qartë. Rama tregoi se mjekët e larguar në Gjermani po mendojnë të kthehen, ndërsa garantoi se vëmendja e qeverisë së tij ndaj bluzave të bardha do të vijojë. S'kemi parë gjë akoma as në aspektin e pagave. Interesi për të punuar në spitalet publike të jetë gjithmonë më i lartë, konkurenca të jetë gjithmonë më e fortë dhe pastaj kush do të shkojë në Gjermani na marrë të keqen. Ceremonia u mbyll me dorëzimin e certifikatave të autonomisë të drejtuesit përkatës të strukturave spitalore.